Në këto dasëm që kam shkuë, të pak e njerë dy kam qenë atë familje. Nuk e dim tash a është fushat, a sështë fushat. Vesh a muj me të rajt, zdi të gjo. Dhe mendje matë madhe, marin është a politikant eftum, se sa vetë dasmorët, se zona verës për mdo këtu kry. Qush për e shumë, krejt kameramanat nga u kanë këthim punë, e përshëndesim e Bedrin në brapa kamerës atje. Qka po shumë edhe qka na dok interesant në krejt këtu e vejnë dhe zatë verës është pjesë marja politikanve që ka një herë doket e palegjekshme që marin pjesë në për gjdo event mundshëm. Gjatë sezonës verës, ata e në pushim vjetur edhe nuk ka lidhe o syneti, martes, fejes, dark, drek, dek, gjithë qka politikan, një politikan e shohin prezent atë. Nëse ty të kishin bëllqy dasmat shembul, na i këshim po shpesh herë politikanët edhe të marë pjesë me na i valë ose diçka, po këta asë nuk cejnë edhe kanë koza shumë kujdes prej pamjeve që mund me umarë në dasma. Qëtu pëngritin edhe do pikpytje, nështë ta politikantë jenë të shfrydzu edhe si pjesë të fushatës që të pjesën me utaku me njerëz edhe me dasmur edhe me shfrydzu për na i laf ose muhabet ma personal. Logika për na qënë qanej, nëse ti shkon me një dasëm ku jenë tëftum derin 500 persona shembul për e marëm, edhe ti taku është me krejt për i tyne, ju full, ata ndihin nështë alet privilegjum, shpesh herë, dhe mendjen matë madhe e marin është ta politikant eftum, se sa vetë dasmorët, edhe të e shfrytëzën që ta në të mirë tënde, ti fol me ta, fol me për nëj problem personal tyne, edhe fol që shë kështë zilë ti. Ves 100 persona prej 500-ve me mendu që ti kjo ke super i respektu shumë edhe hera e parë që të kam pa, unë po besoj që është koza mirë për PR-in tënë si politikan. Në fushat zëdhore me pasen në Gjakovë ose dikun tjetër, nuk shë mujtë ose nuk e dina mund është me imledhë qasë shpejtë, qasë shumë njerëz me një vend pa bu të shmenzime. Ves me bu me ta përmene dhe këngëtari e emrin, që kjo kongë shkon për X politikanin, po mendoj që për një moment krejt vëmendja e salës është e këti. Edhe qa është dhvyn ty, pjali ma i mirë në herë, pa shpenzime. Nejse, pilojnë analizat anash, para dhe ditë vend një takim e ka pas kreju i akës, Ramush Aradinaj, bashkë me kreju në zbashkut, Rahman Jasharajn. Kemi shku dhe kemi pyt edhe për pjesëmarrjen e tij në dasma, se Ramush Aradinaj është një prej politikanve që mas shpeshti merë pjesë në për këto dasma. Ta shë është frydzën për diçka personale, ose për me u taku me njerëz, ose veç për me inderu ata, nuk e dim, kështu që mas mire e shohëm që nga ka thonë Ramushi. Në qdo dasëm që kam shku, të pak e njerë dy kam qenë atë familje. Më kanë të bukën e tyre, nërën e tyre. A kam taku për para dhëndrin, ku ka qenë majrino, është atëmi, o rritë. Zakonisht edhe ju premtoj që ma qelin teme, ju premtoj që do të vi, ose në ashtë të caktu me njojmë familjen e nusës, vajzën, e bëj me shumë dashuri, me shumë qefë. E dhe zhutë që në tha Zoti Haradinaj, nuk e dim tash a është fushat, a sështë fushat, e vendosë mas mire opinioni, po a është e mirë për fushat me shkune për event e tila, gjithësysh.